Atyne të shatiratëmve. Po, a, për shembull, a është tu kalu gulli, a ka naj lidhje serioze, a me ngjica? Po, jam, e kam lidhjen, po është lidhja që unë s'kam qef me përfol lidhjen teme. Se lidhjen e kam për veti, nuk e kam për media, as nuk e kam për lajka. Kështu që çka vyn me shpreh në popull, për shembull dashninë e nanës unë e shpreh te fansat e mi, se e di që secili ka nanë ose ndoshta ka raste që edhe s'ka. Edhe unë kam qef me qata që e kanë s'po, a din me ja ditë vlerën asaj që e kanë. E për gru, a din s'jam prej atyne as s'jam kon kurrë që e ka reklamu grun ose për diçka për me bo ma shumë like ose me bo diçka, a din të pahishme. Me servu diçka publikut, që kur s'ki kanga, ke po del na e bën ai skandal, veç sa bën mu përfol. Po, e vërtet. Si përkas, që si kom, kur se kom pas atë mendim, kështu që ata që më dojnë e din që ato që e qeth gjithmonë nëpër media, prej antarëve të familjes, jashtë atyne që janë qika tezës, qika dajës, djem tezës, ose çka do qofshin ata, është më shumë që qeth është nana. Unë gjithmonë e qeth çdo herë përveç për 8 mars. Nuk e qes. Dhe ma unë antarët e familjes nuk i ki për me bë famë. Jo, po sa ta po them, nuk është puna që atë me qit me një femër, për shembull, po kal, je tu kalu me një femër, për zon, shembull. Ose edhe je i martum, s'ka gajle, a din edhe qeton kohën me to, nesër ndodh që dahesh. A po don qysh? E tash ato dikush. A po don qysh? I kurtaliz përtolet. Po jo, po jo që përtolet, po ajo është një femër, një motër e dikujna, një çike e dikujna që nesër do të martu ndoshta dikun tjetër atë. Nëse e ki veç femër në fjalë, ti edhe ti ki pretendime tjera me to. Edhe e bën qysh thojnë për pesë pare. Edhe ato ndoshta nesër, edhe nëse martohet ajo nesër, sa herë dalun në televizor garant për lota ajo me burrin e vet. Për shembull. Edhe i kom mendu këtë sen edhe s'kom pas qef kur njet, po. Kur s'kom pas qef me bo diçka që me marrë në qafë naj qikë kush do kofte. Këtë dhe ngjia, a është e vërtet që?